Mirë, si treguam edhe më përpara tek pjesa e fundit e emisionit tonë Good Morning Albania, do ndalemi tek 7 Marsi, te dita që ne përkujtojmë edhe një herë mësuesit tan, duke nisur nga mësuesi i klasës parë deri te mësuesit që na kanë ndjekur edhe në vazhdimsi madje dhe në universitet. Sot de fakt do ndalemi edhe për të parë këto diferencat, se si janë mësuesit sot, si respektohen sot, a është e njëjta lloj mësimdhënie, a e duan profesionin po njësoj dhe mësuesit e rin apo është e vështirë ditë se sot me të bëhesh mësues, është edhe prej kushteve cilat ofrohen. Shumë pikë pyetje kemi ne, ndërkohë që tavolinën në fakt në studion tonë kemi shumë të bukur sot. Flori, se kemi të mbushur me fotografi, me lule dhe me një zonjë po ashtu shumë simpatike, kemi ne isin dhe kemi mësuesen. Ani ish mësuese, po ne studentët dhe nxënësit i mësuar themi mësuese dhe kur kalojnë vitet, Ilmjana Bujarin, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që më ftuat. Një urim special për juve si studio, por edhe për gjithë mësuesit e Shqipërisë kudo që janë. Gëzuar 7 Marsin, gjithë armatës arsimtarëve që edhe pse kanë dalë pension dhe atyre që punojnë. Gëzuar të gjithë, nxënës, mësues, kudo në Shqipëri. Wow. Përshëndesim edhe Monika Mulen, që po ashtu është mësues në këtë rast, edhe urimi ju e shkon për të, dhe ne urojmë po ashtu, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe gëzuar. Monika, besoj që në në lidhje Skype, po? Nga Bajram Curri, është kjo lidhje Skype. Mirë. Po. Monika, na dëgjon? Po, është me ne. Është me ne. Monika, gëzuar për këtë 7 Mars, edhe ju gëzuar për gjithë kolegët tuaj, atje në Bajram Curri, por jo vetëm. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Doa përcjell urimet edhe kolegëve. Shumë faleminderit nga ju. Kënaqësi që të kemi në këtë bisedë. Tani unë thash dhe pak më përpara, studion e kemi zbukuruar me fotografi, me kujtime, ja disa për tyre ndërkohë që flasë po i tregojmë. Këtu kemi edhe mësuesën tonë të dashur, me mësuesët e tjerë, me buqeta me lule në dorë. Besoj 7 Mars. 7 Mars është kjo, edhe fotografia tipike 7 Mars, për ku edhe mblidhen edhe nxënësit për të dhuruar edhe për në shej mirënjohje apo jo. Si ka qenë të jesh mësuese për aq shumë 10 vite, duhet të thënë? Faleminderit edhe njëherë. Unë kam nisur shumë e re në fushën e arsimit, e kam parë mësuesin jo si profesion, por si mision. Arsimi është mision. Do me thonë të shërbish njerëzve, të japësh dije, të japësh kulturë, t'i bësh ata të ndjenë qytetarë të vërtetë të Republikës, të ndjenë njerëz të vërtetë, të ndjenë njerëz të vlerësuar, të respektuar, kudo që t'jenë, pavarësisht punës që mund të bëjnë. E parë në këtë aspekt, unë jam munduar të bëj më të mirën e mundshme për të shërbyer nxënësve të mi. A ka qenë mision i vështirë? Shumë i vështirë. Të edukosh është shumë i vështirë. Education është shumë i vështirë. Edukimi është shumë i vështirë. Kjo është fotoja, mua më ka bërë vështirë. Kjo është fotoja në 1994. Ku e gjetë datën? Ja, ku e gjetë? Ku e gjetë? Mësuese e re. Kjo është mësuese e re. Kjo është fotoja juaj e parë? Jo, ajo është një nga fotot e mira, domethënë, që kam bërë unë në shkollë. Që keni ruajtur. Por këte keni bërë në shkollë, po, gjithë stafi po, pedagogjik po, në ato bërit po, fota. Po, në qëfar moshe? Po kam të në gogja, e re duken, po. Shumë e re. Ku e keni filluar? Ku e keni filluar? Unë kam filluar në Mirëdit, kam baruar studimet dhe jam emëruar në zonën më të thellë të Republikës. Qëfar thua? Ashtu ishte koha atë. Në cilën shkollë? Gjithë, ka qenë shkolla Ndres Ndoj Gjoka, në fam të Mirëditës, ishte një shkollë shumë e bukur, tre kaqe, e ndërtuar merë në atë zonë, është shumë e pabesueshme të mendosh. Po ishte një shkollë shumë e bukur, me nxënës që vinin nga gjitha anët, ishte zonë për 13.000 banor, shkolla ishte për 13.000 banor, dhe ishte shkollë e mesme e bashkuar, ka klasa e parë dhe në 12-ën, me profil bujësor ishte ajo atyre, dhe nuk ishim shumë mësues, shumica ishim të ardhur nga gjitha rrethet e Republikës, kishim nga Gjirokastra, nga Vlora, nga Saranda. Asnjëherë s'kisha udhëtuar asnjëherë, ne ishim për herë të parë që shkonim në atë shkollë. Ju vet, nga ku? Nga Tirana, nga Tirana, unë isha vajzë Tirane. Nga Tirana, 11 vjet. Si ishte një herë kur dëgjuat që ju do shkonit mësuese në Fund Mirëditës? Si smarant fikës e zgjinje, vajzë nga Tirana, unë kryeqytetare, mora emrin aq larg, megjithatë ka qenë... Qëfar ju thanë prindrit, dhe qëfar keni diskutuar, dhe qëfar keni menduar ju? Moment i parë që e shumë i vështirë, se thash, o bëbë ku po shkoj. Aman, kur mendova që dhati ka njërës që punojnë, ka njërës të ndeshën, gjithë kund ka njërës të mirë, thash, pse jo, ati ku ka nevoja Deus, ashtu ishte motoja ati, shkojmë ku ka nevoja Deus. Dhe si ishte eksperiencë? Dhe kam kaluar jashtë zakonisht mirë.
Në ka vite që mbaj mend, janë ato vitet e mirëditës që kanë qenë njerëz të mrekullueshëm, Arsim Dashës, që na donin në Jabanxhive si të ishim gjëja më e shtrenjtë për ata. Dyert e tyre ishin të hapura, ata zdinin me than kur me të thoshin kur kaloje, vetëm thjesht mirëmëngjes. Nadia Mir, a je lodh, pa ktheu, hajde ta miqa bashk. Hajde ktheu. Shpejt, ktheu këtu. Pra, shumë e respektuar. Pra, shumë e respektuar, shumë e vlerësuar, i dua shumë. Në ka popull që i dua shumë, gjithë Shqipërinë e dua. Ata dua më shumë se të gjithë. 1978-1988, 10 vjetë. 10 vjetë në fanë. Po, jo në fanë, vetëm vitin stazh kam bërë, në fanë pasaj kam bërë në Rëshen, Mirëditë. Po, Mirëditë, 10 vjetë. Në zonën e Mirëditës. Në zonën, dhe në ka njerëz që unë i dua, unë e përshëndes gjithë popullin Arsim Dashës të Mirëditës, të cilët e kanë ndarë me gjak Arsimin, e ndrejtë duhet gjokën e tire tere, kanë ndarë me gjak, i përshëndes të gjithë atje ku janë, dhe ju them falimderit, mirë njoje pa fund për ju që më keni bërë njëri të vërtet, me vlerë të vërtet shoqërore, njërzore, që më keni mësuar që çdo të thotë jetë vajzë vogël, e pa pjekur, dhe çdo të thotë rritesh brënda vitit të bësh njëri me shumë vlerë. Falimderit Mirëditë, falimderit popullit Mirëditës. Sot jo vetëm mirënjohje nga nxënësit për shtatëmarsin, por edhe mirënjohje për të bërë mësuret e fikën Skype-it. Skype-it. Të bëshaka Flor. Tani unë po shikoj disa fotografi këtu. Jo, unë kam këtu. Ne kam Flor. Jo, lexoj atë, se aty ka. Ja, kjo është një fotografi në cilin vit? E duhet të kesh mrapa 2005 ose 2003. Se kishte se do ta kisha thënë. Po, 2006 në shkjo pesta. Kjo është 2000, po, e pesta. Po në Tiranë, po, po. Po këtu jam Tiranë. Këto janë fotografitë të Tiranës. Ke edhe të Mirëditës, ë? Këto janë. Po, ja, këto janë bardhëzi, të gjitha të Mirëditës janë ato bardhëzi. Që zysha duket që e ka ruajtur, ja, kujtimi i vitit 1978. Kam qenë 22 vjeç. Dal në fan. Me shokët e punës. Si të marronin punë, aktivitet, dhe po bënin provat e teatrit aty, duke ashtu. Kurse kjo është e 86-ës, me maturën e 4. Maturën e klasë, po, matura 4B. E 4 B. Maturantët. Sa bukur që janë ruajtur këto momente. Në Rëshen. Në Rëshen janë foto shumë të bukur ato janë brillant. Po. Ja, Flori që... 79-ën. Po, me veshje kombëtare, kam dalë me veshje kombëtare. Ndërkohë që Flori i sheh gjitha këto dhe kap ndonjë moment pikant, siç i ka qef, le të ndalemi pak edhe tek Bejram Curri, të rikthehemi te mësuesja jon. Edhe një herë. Tani do na tregosh pak si po organizohet sot 7 marsi, se ne kemi si traditë në Shqipëri që 7 marsi në fakt nuk parabëhet shumë sim, por ka aktivitete edhe sigurisht edhe festojnë dhe mësuesi dhe nxënësi. A festohet një lloj kudo apo ka ndonjë diferencim në mënyrën se si festohet? Lule shihen kudo në për shkolla. Si bëhet në kryeqytet, çfarë ndodh në Bajram Curri, kohët e sotme, kështu që e kemi mësuesen në lidhje në këto momente. Zysha, na thoni pak si është, si po e festoni 7 marsin, si është atmosfera atje? Sigurisht, festa është e mësuesit dhe ne jemi shumë të lumtur për këtë ditë që tashmë është kthyer në traditë dhe nuk e festojmë vetëm ne, por edhe nxënësit tanë, familjarët, duket sikur gjithë qyteti është pjesë e emocioneve ndjesive që ne përjetojmë këtë ditë, natyrisht edhe me vlerë puna që ne bëjmë çdo ditë me nxënësit. Duke më mbështetur edhe zyshen e nderuar, e cila mendoj të ishte model i mirë edhe për mua, nëse do të kisha fatin që ta kisha pasur dhe përfitoj nga rasti të ta përshëndes ato dhe të kuptoj se sa shumë të rinj dhe të reja i ka drejtuar në jetën e tyre, ndoshta me shkencën, sjelljen e saj dhe me gjithë çfarë ajo duket sikur ka në ka përcjell në vite me performancën e saj. Dhe dua të kthehem sot që vërtet është një mision pesnik që ne krahas me shkencën japim edhe... Monika? Ka shumë, duhet a themi, që duke qenë se është sot ditë festash edhe zyshën e telefonojnë nga djegja në transmetim dhe e marrin telefonin, i thonë po çojmë, kështu që urime. Ju lutem mos na e shqetësoni zyshën tashmë që e kemi në lidhje. Unë dua të dalim pak tek presidiumi i Kuvendit Popullor, ju keni marrë një vlerësi, tani ne duhet ta lexojmë. Patjetër, asojse Flori, si është. Të Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë. Asojse. I jep
Emiliana jua kam shkruar këtu. Pëllum Bujarit, medaljen Naim Frasher. Keni marrë medaljen e Naim Frasherit. Tiranë më 12.9.1984, ende nuk ishte vdekur në atë kohë. Ishte këndori në 85. Dekret numër 6.913 është daluar në edukimin komunist të brezit të ri brënda e jashtë procesit mësimor dhe për pasurimin e bazës materiale. E bazës me efektivitet të bazës materiale në shkollë. Si ka qenë në atë kohë? Atëri sistemi e kështu ishte. Ishte bosht ideologjik marxist-leninist i futur në sistemin shkollor. Doje apo s'doje, do të shpjegoje ato materiale që të jepnin. Do punoje për ato materiale që të jepnin, do t'i studioje mirë, do t'i piketoje mirë, do t'i menaxhoje mirë që t'ja transmetoje nxënësve. A kishte kontroll më shumë atëherë për se sa i jep një mësues? Po. Kontrolli ka qenë, vetë kam qenë pjesë e kontrolleve shtetërore, se kam punuar, po, kam punuar në kabinet pedagogjik, vërtet mbarova për mësuesi, për u specializova për psikologji dhe atë në 84-85, dhe atëherë ishte një nen i Këshillit të Ministrave. Këto kontrolle, se e keni qenë edhe vetë. Kanë qenë kontroll ndihme, nuk kanë qenë kontroll për të hequr mësuesin nga puna. Ato ishin kontroll ndihme, që do të thotë. Se bëjnë sot për të hequr mësuesin nga puna. Tashi nuk e di sot se si e bëjnë, po atëherë ishte kontroll ndihme. Po çfarë bëhej? Shkolli kontrolli në shkollë. Lajmëronim që në shtator ne çonim platformën se si do të cilat shkolla do të kontrolloheshin. Çonim platformën që në shtator ose në janar. Do me thonë, këto shkolla të kontrollojnë për këtë gjë. Disiplinë, ditar, regjistra, gjithë procedura që është e rregullt. Dhe kur shkoje në atë shkollë për kontroll, dhe mund të kishte edhe probleme, problemi është të korrigjohet gjëja, jo ta dënosh tjetrin. Gjithë problemi ka qenë për të korrigjuar. Pra, çfarë ndodhe me mësuesin? Shkonte tek një mësues? Jo, shkonin, kontrollonin të gjithë mësuesit, kontrolloheshin njësoj. Mbaronte kontrolli, i thueshe. I thoshe. Si jepte mësim? Patjetër, gjithë procedura. Gjatë një ore mësimi? Disa orë mësimi, jo në një orë. Jo vetëm një, disa. Disa orë mësimi, po, e kontrolloi atë brenda, për shembull, do shkoje një javë kontroll në atë shkollë ose 10 ditë në atë shkollë? Po. Edhe brenda 10 ditësh e kontrolloi 10 herë atë gjithë ditët dhe kuptoi ecurinë që kishte. Dhe çfarë nuk shkonte? Edhe çfarë nuk shkonte dhe nuk i bëhesh e publik ta filloje ta dënoje da atje. Por e merri drejtën në drejtori dhe i thoshe, kjo gjë nuk shkon, ka mundësi ta bëjmë bashkë kështu? Po sikur ta bësh kështu, jo bëje kështu. Pra kështu ka qenë forma e komunikimit. Po, forma e komunikimit ka qenë shumë i rregullt, ka qenë shumë i rregullt komunikimi. Pra ju jeni dhe mirë po thoni. Po, jo vetëm aq, por ka qenë i respektuar mësuesi. Po sot nga të gjitha anët nuk është ashtu siç mendoi unë. Fakti që ka mësues shumë të nderuar, shumë të respektuar, për cilët ka nevojë shoqëria sot, të cilët nuk them për veten time flasë, që kanë dalë pension dhe që sot kërkojnë të marrin dhe nga fusha të tjera për t'i futur në arsim, a nuk do të ishte më mirë që ministri arsimit i gjithë shteti të merrte në dorë situatën e arsimit, të mos degradojë arsimin kështu si të ka degraduar, që dalin gjënës, po, ka degraduar arsimin. Ti themi gjërat siç janë. Mirë, ne do ndalemi prapë këtu, po në këtë moment do shkojmë tek shkolla Qazim Turdiu, e cila është duke festuar për 7 mars. Ja, po këndojmë. Gjithë në të festojnë, lullë ma të bukura. Së nostalgji. Një janë duke kënduar. Është kënga e mësuesit. Është nostalgji. Të shoh si e dhe emocionuar. Ju ka marrë malli ti e pjesë, shumë, ha? Sa kohë bë që... E vjetë. Tre vite që keni dalë pjesë. I takoni. Ishtë në zënësit dhe... Në zënësit, ata, jo vetëm aqë, po... Ska, ja, po të shikosht telefonin e mëgjezit. Në zënësit ka quar fotografi që kam dalë kretë rasësisht në rrugë kur më ka parë dhe ma ka quar atë fotografi. Bashkë të dyja. Pra ju kujtojnë edhe kësi vazhdimisht, se nuk jep një mësim. Vazhdimisht. Qërë kujtojnë, tani të digjoni, për shumë këta duke kënduar? Do doja të isha me ata. Do doja të ishit me ata? Më mungoj. Të mungon për shumë që sot ju do shkonit në klasë? Më mungon shumë. Pëse për që më mungon dashuria e tyre, respekti tyre, mirësia e tyre, ajo për djazëri e tyre, sinceriteti tyre, që të shikonin kështu. Tani, unë edhe Flori të shohemi dhe të javim një përqafim që të zëvendësojmë pak fare nga përqafimi. Po, faleminderit. Unë jam pak më larkë, kështu që edhe. Faleminderit dhe ti më të zja ime.
Je fantastike. Shiko, ne din që shumë emocionuese për. Ne s'u qapim po të njëjtën ndjesi. Po, e di çfarë do të thotë. Se si do doja të të ndihmoj tani në këto momente, unë dua që ta marrim celularin, edhe ti lexojmë ja dy mesazhe që mund të të kenë dërguar. Po. Ta marrum celularin edhe vetëm më thuaj, domethënë paka shumë dhe të lexojmë ndonjë mesazh, çfarë mund të ketë, çfarë mund të ketë ardhur. Mirë, ndërkohë sa të gjejmë edhe telefonin tënd edhe të lexojmë edhe çfarë kanë shkruar, se të kanë kujtuar nxënësit. Kemi dhe gazetarin tonë që të na përcjell pak momente nga atmosfera atje. Lediana, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Ndodhesh në shkollën Qazim Turdiu, ke dhe dy zonja, dy mësuese aty, po. Po. Me këngë dhe alegri e presim kështu edhe festojmë 7 marsin në shkollën nënvjeçare, por pranë mie kam edhe dy zysha të nderuara, me lejoni t'ju u prezantoj, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Arta Bregu. Arta Bregu. Dhe? Mirëmëngjesi, Tona Ndoja. Ne në fakt do t'i pyesim pak zyshat prej sa vitesh ato e ushtrojnë profesionin e mësuesis, po e njësë si fillim me zyshë artën. Prej sa vitesh ju punoni dhe ushtroni këtë profesion? Unë jam një mësuese prej 32 vitesh që ushtroj profesionin tim dhe me thonë të drejtë të ndihem shumë mirë, shumë e kënaqur, edhe çdo vit më shumë ne marrim edhe më shumë kënaqësi nga brezat që nxjerrim, nga fëmijët që mësojmë, që rrisim, që edukojmë, edhe ata na surprizojnë me ato. Dhuratat e tyre, ato surprizat e tyre. Shiko, kjo është një ditë e mësuesit, një ditë që festohet dita e hapjes së parë e shkollës shqipe, edhe ne jemi krenar që jemi pjesë e kësaj dite dhe kjo është një, nuk mund të them është një përkujtim i ditës së 7 marsit, i hapjes së shkollës së parë shqipe. Dhe nuk mund të themi se është ditë feste pavarësisht se është kthyer në ditë feste. Dhe unë ndihem shumë mirë, e ndihem e kënaqur edhe vlerësoj shumë fëmijët që na surprizojnë dhe na emocionojnë çdo ditë, gjithashtu dhe prindrit për mbështetjen e tyre që na japin çdo ditë. Çfarë dhurata shu bëjnë zakonisht fëmijët? Shiko, ata janë fëmijë, sepse këtu jemi në klasën e dytë, edhe janë fëmijë të një moshe 7-8 vjeç, edhe mund të them që dhuratat e tyre më shumë janë dhuratat e prindrëve sesa të tyre. Megjithatë, çfarë do që shoqë klasën e kanë zbukuruar me lule. Një lule e vogël, një kartolinë e vogël ja shkruar nga kjo goca këtu. Shumë e bukur. Ja një dhuratë shumë e bukur që unë sa e pash këtu. Dhuratë më emocionoi shumë. Më kujtoi veten time kur shkoja e mblidhja lule për mësuesen time që nuk e harroj edhe sot e kësaj dite dhe emocioni, si ka ndryshuar roli pa parë vetëm me një simbol të tillë. Figura e mësuesit në breza, se ka ndryshuar? Dëgjo, unë kam filluar në vitet 90 dhe jemi në 2023 dhe të them si ka ndryshuar. Shiko, roli mësuesit është po ai. Mësuesi është po ai. Dhe kënaqësia që merr është po ajo. Çfarë do lloj brezash dhe çfarë do lloj viti, çfarë do lloj shekulli që të jetojmë, unë jam e sigurt për këtë. Që nuk ka ndryshuar asnjë gjë, asnjë gjë. Që dita e parë që kam dalë në punë deri sot, jam po ato emocionin që unë kam ndjerë, është po ajo kënaqësi që unë kam marrë, jam po ata fëmijë që unë përkujdesim, si punë kësaj lules ti rris me dashuri, të pak me dashurin time, me dashuri për shkollën. Bëni një punë të palodhshme dhe vlen për të përgëzuar. Puna jonë të jetë një punë që të mirënjohet nga prindrit dhe nga brezat që vinë, nga fëmijët në radhë të parë. Mirë, unë do të pyes pak edhe zyshën tjetër tonë Ndoja, si i kujtoni ju fillimet tuaja të punës? Edhe të më tregoni pak se sa vite keni që ushtroni profesionin e mësuesisë. Tani unë kam 39 vit pune. Kam dhe një vit për dalë në pension. Dhe me thënë të vërtetën, gjatë kohës që ju po më pysni dhe më thot në këtë rast, kujtoj me nostalgji ndoshta edhe vitin e parë të fillimit të shkollës. Si mësuese. Gjatë zhvillimit, kuptohet se dhe shkolla ka ndryshu dhe brezat ka ndryshu pa mas, por amas, si që tha dhe kolegja, mësuesi është mësuese. Roli mësuese njëri i njëjtë? Roli mësueses është diçka që vërtet është një rol mësuesje, psikologe, e vërtet. Me fjalë i nënës dhe gjithë dhe nga zemra, edhe uroj gjithashtu gëzuar. Syri parë kur hy brenda është të shikoj sytë e tyre nëse këta fëmijë kam të buzëqeshur
dhe përpiqem me çdo kush që ndonjëri ndoshta, sepse njerëz jemi në familje jetojmë, dhe bëhet pa mundurën që 5 minutësh, 10 minutësh le ta hargjoj, por ama këta fëmijë u kthehet buzëqeshje. E vërtet. Madje ti pyesim pak edhe fëmijët, vetë fëmijët i pyesim Lediana. Përpara Flori dhe Greta se ta mbyllim, dua të pyes një djalë të vogël, sepse ka përgatitur një vjersh, të cilën ai do të na recitoj tani. Po do na e pyesësh pak përmbysëse një herë përpara. Patris. Patris. Patris, do na recitosh pak atë vjershën që na the që e ke përgatitur për ditën e sotme? Po. Na i trego pak. Do çosh në këmbë që të shohë dhe kamera më mirë. Po. Shikot e kanë dhe na e thuaj, se ta mbaju mikrofonin. Të kanë gjithmonë në zemër, gjithmonë fort të dua, mësue se dashur, jesi nëmë për mua. Sot lullet më të bukura, vurat i tërgoj, nga zemra i me vogël, shtatë mërësin të uroj. Faleminderit, faleminderit. Asë të bukur. Dhe na tregosh dhe pak, qëfar do bohësh kur të rritesh? Nuk taksi. E ke. Qa do bohesh? Taksi. A, do punosh me taksi. Po, mësuesesh qa dhurate i ke blerë për sot? Qa i ke përgatitur? Ha, do ne i tregosh? Lule. Apo i ke sekret? Lule. Okej, okay, mirë, të falenderoj. Te dikush Lediana, te një fëmi tjetër, ta pyesim pak, kush do të bëhet mësues? Pyeti kush do të bëhet mësues? Ja, të pyes. Mirë më gjesi, si të quajnë? Iris. Do më tregosh pak, qfar do bohesh kur të rritesh? Kur të rritem, do bëhem këngëtar. Do bëhesh edhe një të lutem? Kush do bëhet mësues apo mësuesa? Lidhja, pyeti aty, kush do të bëhet mësues? Pyeti të gjithë. Të gjithë bashkë. Si të quajnë? Çfar do bëhesh kur të rritesh? Nuk e di, mendoj të bëhem futbollist. Futbollist. Nuk do të bëhesh mësues për shembull? Jo. Po pse jo? Lidhja, pyet kush do të bëhet mësues? Si të quajnë? Lediana, pyet të ngrënë dorë, se kush do të bëhet mësues, se nuk ja dalim do të intervistojmë të gjithë fëmijët në atë klasë. Ja, duhet më tre. Dhe janë shumë. Duhet më tregoj pak kush ka dëshirë që të bëhet mësues apo mësuese kur të rritet. Ja, e gjetëm atëherë fëmijën që do bëhet. Shikoj, më kollaj kështu. Si të quaj? Devjan Anku. Do bëhesh mësues kur të rritesh? Po. Po pse do të bëhet mësues? Po. E ke qef, apo të shtu ndoshta pak prindri tani që do bëhesh mësues e kështu? Ha, na trego pak. E ke qef vet, apo të shtu në familja dhe të thot që... E kam qef vet. E ke qef vet. Qa dhurat e ke përgatitur mësuesit për sot? I tuf me lule. Dhe urosh të gjithë mësuesit edhe mësuesen tate të... Qar urimi ke për ta? Ha? Ke një urim për shëmbulli, uron gëzuar 7 martin festën? Po. Na i thuaj pak të lutëm. Gëzuar 7 marsin, në Suesje. Faleminderit shumë. Të falenderojmë Lediana për këtë lidhje. Janë këto disa komentet. Po, dhe ne të falenderojmë shumë. Faleminderit juve. Edhe dhe ne juve mësueset. Gjithë shkojnë që si në turdiu, por jo vetëm, gëzuar 7 mars. Faleminderit Lediana. Ndërku që po gazetarja jonë edhe po intervjiston të, ju po bëni disa komente, duke thënë që arsimi dhe shkolla nuk është më njësoj, si që ka qenë më përpara. Po të vini tre. Shumica e nxënësve nuk donin të bëheshin mësues. Po. Që tregon se ata që shkojnë për mësuesi sot, duke krahasuar me brezin që kam qenë unë që shkonin për mësuesi, po. Në kohën tonë shkonte për mësuesi nxënësi më i miri maturës, që do të thoshte nota mesatare asaj kohe për të vajtur për mësuese ishte jo më poshtë se 9 për kryeqytetin dhe jo më poshtë se 8 ose 8.5 për rrethet. Po. Ka qenë standard. Po, ka të për të shkuar për mësuesi, se cilësia e mësimdhënies duhet ishte më e mira, prandaj ai që do të shkonte për mësuesi, do shkonte. Sa persona e ngrinin dorën, sa nxënës e ngrinin dorën atë kohë nëse i pyesja. Të gjithë ngrinin dorën për mësues. Ishte paga shumë e mirë. A, pra. I barazoheshe me inxhinierin, me mjeku, me profesorin, gjithë mësuesit? Mësuesit, po. Kurse wow. Sot? Po, sot është diferencë. Pra, mendon që paga është arsyeja pse edhe ata nuk e ngrënë dorën dhe nuk duan të bëhen mësues. Ai keni vënë, shkojnë për mësues me mesatare 6, me mesatare 5.6, shkojnë për mësues sot. Po pse duhet shkoj ky nivel për mësuesi? Duhet shkoj më i mirë nxënësimi maturës. Po, dakor, po sot flasim për nxënës, të cilët nuk e duan. Po mësues, cilësia e mësuesve është një lloj? Nuk e di, ta them me gojën plot, po unë di këtë që vetë pe fakultetet kanë pedagogë shumë të mirë sot, nuk them që s'kanë pedagogë shumë të mirë, po lindë pyetja, si i jepet kjo
dije. Po të vini re, ju keni qenë vetë në zonës, që nga klasa e parë fillore, mbaron universitetin, nuk e dëgjon dot një herë çfarë zëri i kanë zonësi. Jam vetëm punë me shkrin, testime, testime, testime. Morë kënë zonës, ka nevojë të dëgjohet? Po, ka nevojë të dëgjohet. Ditë argumin, ditë argumentoj kënë zonës, apo zditë argumentoj. Jepja më re njërë tezën, ta shkruaj. E shkruaj ti, dila tje dhe zbërtej. Në fillim, në fillim. Neve i kemi pas. Po, në fillim, si keni qënë si zysh? Dhe si keni ndryshuar me kalimin e viteve? Unë, kur kam vajtër fillimisht, se si të vish nga Tirana me një tjetër koncept për jetër, ashtu, kam qënë edhe shumë strikt. Shumë strikt. E rep në kuptimin e kësaj. Ishtë pak e rep? Po, e rep. Por pastaj? Do me thënë, e them në kuptimin e mirë fjallës e rep, gjithë një përkohën duke dashur. Kërkuese, po. Po, kur kam par atë jetën e tyre, shoqërore, familjare, kulturore, kur kam parë mjediset ku jetonin, njeriu me rritjen e moshës zbutet. Bëhet i but, bëhet i prekshëm, ndjen dhimbjen e tjetrit, vuajtjen e tjetrit, respektin e tjetrit, mirësinë e tjetrit, kulturën e tjetrit, qytetarinë e tjetrit. Janë shumë faktor bashkë që të bëjnë që të mendohesh mirë për fjalët që do t'i thuash. Ata ju kujtojnë edhe sot. Na e morëm telefonin tuaj, do t'i lexojmë disa nga urimet që ju kanë sjell. Sot do t'i lexoni vet apo? Jo, jo, i lexojmë. Ne i lexojmë. Po. Okej, e pas keni pa kod. O qa kodi. E hoqë. Ka shumë mesazhe. Gëzuar festën e mësuesit, të ka shkruar një kolege e juaja, të përshëndes Zysh Lili dhe të uroj gëzuar 7 marsin. Të ta ka dërguar Petrika. Petrika, po. E përshëndesim. O, ju ka shkruar një nëzënsja jua, ju ka dërguar dhe një foto. Edhe një foto, quhet Enluarda. Enluarda ju thotë gëzuar festën e mësuesja ime, qosh për herë e lumtur të përqafoj fort, do ju kujtoj gjithmonë. Faleminderit shumë. Ju dërgojnë mesazhe sot kështu pafund. Ju ndalojnë për shkakun në rrugë, ju përqafojnë, ju kujtojnë me shumë dashuri. Patjetër. Që në 5 e gjysmë më ka çuar njëra mesazhin sot. Që në 5 e gjysmë të mëngjesit, e pas ka nisur më herët se sa ne. Wow. Fantastike, na duan. Ne ja ka vlerë gjithë kjo sakrificë që jeni bërë. Ja ka vlerë gjithë kjo sakrificë. Jemi jo thjesht njerëz publik që na njohin të gjithë, kudo që të shkosh hapen dyert, shkon në spital, del nxënësi. Zyshalli i ketë ndihmoi unë. Shkon në dikun tjetër, zyshalli i ketë ndihmoi unë. Kanë qenë ministra që i kemi patur ne, na kanë dhënë kartën, kanë thënë, po të kesh nevojë na thuaj. Unë s'kam nevojë për asnjë gjë, po mjafton fjala e mirë që më kanë thënë. Pra mirënjohja ju ka shoqëruar gjithë jetës. Mirënjohja e nxënësve. Ne falenderojmë shumë për emocionet që përcaktuat. A ka ndonjë nxënës që e mbani mend? Po mbaj mend shumë se dikë që ju ndoshta edhe e keni patur ndoshta një përgjithësi nxënës që kanë qenë probleme që kanë pasur probleme, qoftë familjare, qoftë edhe personale, fizik. Ata i kam trajtuar me shumë butësi, me shumë dashuri, me shumë mirësi, me shumë kulturë, me shumë qytetari që ata të ndjenë që vërtet ka një njeri që i do dhe që i ndihmon në jetë. U kam thënë, shtëpia ime është derë hapur për ju, në çdo ore të ditës, natës, të keni nevojë, të vini dhe t'ju ndihmoj si ti mami juaj, jo mësuesja juaj, mami juaj, prindi juaj i dashur. To janë mesazhet aq të bukura që përcollën sot në Good Morning Albania. Falenderojmë shumë për gjitha këto. Faleminderit juve. Ju dua fort. Faleminderit. Por ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër këtu buqetare. Jo, jo, këtu juve. Ne kam prur për juve. Jo, jo, ne unë do t'i jap një tulipan, një tulipan Gretës. Jo, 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 mbajini, kam sjellë me qeft madh. Urdhëro Greta. Tulipani kjo është vetëm për mësueset. Vetëm për mësueset dhe nuk bëhet fjalë. Ne ndërkohë miq me Zyshin Lili. Ne ndërkohë mbyllim sa të ndajmë lule. Eja këtu, eja bashkë me mua, eja bashkë me mua. Ose hajde këtu në mesin tonë, eja në mesin tonë. Eja këtu. Po. Ose qëndro këtu në mes, ta mbyllim së bashku, bashkërisht. Se Florina i ka ndarë lulet. Ja e bëj foto nga televizori atëherë, kështu. Miq, pas pak, me që jemi të tre në plan, pas pak do kemi mundësinë që të ndalemi tek dhuratat, dhuratat për mësuesit. Tani ne nuk e shmangim dot lulet, dhuratat apo po çfarë u lind në zemër që të bëjnë mësuesit të tyre të dashur. Me këtë rast me që ne kemi dhe Zysh Ilianën, unë do të përshëndes dhe Zyshën time. Po, patjetër. Zysh Kazeçelën, se ajo që na ka dhënë hapat e parë të edukimit për mua. Ndërkohë që Zysh është duke bërë një foto. Unë kam pasur në Greqi time, Zysh Maria.